Vem dirë për këtë atmosferë që në sole, në emision të në show plus, ishe i mrekullueshëm. Liridon, kur të kena ftu në emision, në ke bona i farë të zhondre, që do me në kënë, në renditje kongve? Po. Që ka kërkohet prej teje, mas shumë të në përdarsma? Qa zhondrësh? Në e ditë, kong dasma është me këtësy pak, po, me dhejtë atmosferën. Kong dasma, për marë kong për, talava? Për nusën. Ka pak? Jo, shumë pak. Hajtë po këmë qemë me tani zonin, pa për cilje. Një strofë, dyre. Dishka kong dasma, po. Po. Hajtë se vëna nusën, për shumë. Këshyrë një shoqe, që ka rritur nona, i e o, këshyrë një shoqe, që ka rritur nona, o. Mire. Okej, okay. Pra të këshyrim, se si këndon me përcjele të Lilit, falimderit për pjesëmarrje edhe një. Falimderit edhe për juve.
prej emisionit shoplës. Faleminderit. Pra, mikrofoni për ty. Faleminderit. Këto këngë të bukra të cilat i ndëgjuam televizionistët e nderuar edhe një
vjen ta përmendni edhe ambientin e bukur këtu në restoranin Ars në Trnavs. Pra në kilometrin e 12 Mitrovic Pej, pra në rruga për Pej Mitrovice i ka 12 kilometra për drejtim të Pejes. I preferoj të gjithë, pra ju që dëshironi të freskoheni si me natyrë, me ambient, me kualitet të shërbimit në restoranin Ars, pra edhe njerë në Trnavc, komuna e Mitrovices, e ani vizitoni, me të vërtet nuk do të zhgënjeni, do të kënaqeni. Besim, unë në këtë emision në Show Plus e këmë botë rati që ti me kënu edhe ka një kong, edhe prej anës të onde, shka ke përzgjedhë për sonë? Kola, besim. Mo është të reni, që më sprita, Jo, në me pritu edhe pse për... mu ke vanu logaritë e si denim këto. Në regull, këto denime tuaj pranej në qëtë aspekt, në gjithë ku, në ku problem, nuk i refuzaj. Okay. Musë të më dhe në mënaj. Mirë pra, mikrofonin dorë. Okay. Po kënujmë pra diska për të lëshiku së tonë të mështë në shumë plës. Besim, faleminderit për kongën me të vërtet hajde zemër. Ne, me kënaqësi. Zemrës kemi çore pak nuk. Po. Tani çka na mbetet kush kemi ditur. Po. Cila është dëshira jote edhe një porosi për gjithë adhuruesit e muzikës, gjithë këngëtarë të ri, të cilët dëshirojnë të merren me muzikë, bëj një porosi edhe një dëshirë thuje. Të gjithë ata që dojnë muzikën, le të merren me to. Po. Është diçka e mirë. Ku a dëshira? Dëshira ma madhë është me ecë, me muzike emocionale dhe me arritë normal. Diçka. Cëllat e në planet, a ki plan ndë një album, a ki plan ndë një video spot me në adhuru e kështu për televizionet tona? Na i kongë tre për të ardhëmën këshyrim. Po planifikam. Po. Unë të falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen në emision Show Plus. Faleminderit edhe për juve edhe për emisionin. Shpresoj që nuk do të jetë kjo vizita jote e fundit në këtë emision, do të kemi edhe emisione tjera për me realizuar me ty, me Bajramin. Bajram edhe për ty vlen njëjtë. Faleminderit për pjesëmarrjen në emision. Po para se të shkojmë për fjalën e përfundimtare, a me vet Bajramin, cilat janë aspiratat tua? Vetë se ton vase me diçka do me bokën tarmë. Tarmë, takina i far plani. Po me vazhdoj këtu me kongën. Po? Edhe diçka pak më shumë. Edhe mi bën janë 1 milion euro, a? Më duket. Edhe pak po vjekua, ndoshta në diçka anglisht. Po, bashkë. Gjithë po vjezi li po valla. Tash mirë, me kohën. Okej. Ne kemi shakia tani popullore diku tonë. Okej, diku rock, rap. Okej. Le të shkojmë pra Liriduna me një kong. Po. Edhe se ku ha veç. Po. Televizion të ndëruar,
nga ona ime, nga gjithë stafi Radio Televizionit Mitrovicës, ju përshëndes edhe për këtë emisionin Show Plus, të realizuar në vendin piktoresk këtu në Trnavc. I falenderojmë edhe restoranin, motel restoranit Ars në Trnavc, pra të cili po na mundson pra realizimit e emisioneve tona të Show Plusit. Falenderojmë edhe gjithë këngëtarëve, pra i ftoj të gjithë këngëtarët të cilët dëshirojnë të promovohen përmes këtij emisioni, mos të hezitojnë. Na vin numrin e telefonit e shihni në fund të ekranit ku duhet të paraqiteni për me ju caktu ditën dhe orën ku me edhe ku me ardh. Pra unë namën tim personal, namën të stafit të televizionit Mitrovicë ju përshëndes nga zemra dhe miru pafshin në emisione tjera të radhës. Besim? Natyrisht, edhe na përshëndesim pra musafirët, i falenderojmë për prezencën e tyre dhe ardhjen e tyre këtu. I falenderojmë natyrisht edhe Lilin që ka gjetë ku sot me na bashkan nxitë. Kemi thirë dyqyrë si pa plan, fajmë dhe Lili edhe erë. Emisioni, pro, natyrisht, unë kësha posë shumë dëshirë me konë edhe me Ilirionën ma heret në emision. Unë e kësha përshëndit nga zemë dhe Ilirionën. Po. Shpesun që të kemi ndonjë mesaj po, gjithë dhe ta. Po, pa tjetër. Po, rëthonat janë nga një qështu. Okej, okay, fajmë dhe ju përshëndesim tung në Show Plusin e arshëm. Yeah.
Thank you.